Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithëve. Nata e 16 e protestës, i gjithë populli është në shesh, nuk ka asnjë tradhti, nuk ka asnjë keqkuptim, nuk ka asnjë përçarje, nuk ka asnjë ndarje. Çdo natë më shumë të vendosur deri në fund. Ja ku janë firjet e popullit, e din e kanë të qartë çfarë kërkojnë, janë të gjithë unison deri në fund, deri në regjimin e regjimit do të vazhdojnë këtu, natë për natë, e ditë për ditë, nuk ka fuqi ta përçaj, ta ndaj, ta ngatroj, të spekuloj, ta vras, ta devijoj, këtë që ka nisur në shesh, është më e madhe se gjithë, sepse është historike, është për Shqipërinë. Bekuar qoftë ky shesh, nesër më shumë sërish në shesh për të vijuar betejën deri në fund, deri në rrëzimin e tradhtisë këtu, dhe atje matante shokët e tyre. Mirë dëgjofshim.